Labe në ata hire, i njohur me nofkën Labe. Ka lindur me 18 janar të vitit 1980 në Ferizaj. Labe në ata hire, i njohur shkurësi Labe, këndon në të gjitha zhanrët muzikore. Ka të mbarua shkollën e mesme në pamundësi që të vazhdoj tutje, duke patur parasysh kushtet e shkollimit gjatë okupimit të Kosovës. S'kishte shkolla, po shtëpi shkolla. Lidhur me muzikën, Labe filloi të këndoj që në moshë të re, duke i përcjellur hapat e babait të tij. Nuk e besoni sa vite mbushi ikona e shtetit të Kosovës. Labe ndryshe njëtë dhe për humanizmin e ti të madhë, këngëtari një orë shqiptarë. Labe në ta, hiri pëndimon shumë qytetarët Kosovës në shumë situata, tek sa shohim se fityrat publike apo komunat të ndryshme pështë prejnë falinderimin ndaj ti. Labe nuk ndalit asnjëherë me aksionit e ti super të mdhaja. Ditën e sotme, e diel, këngëtari feston ditëlindjen. Labe në ta, hire, a i këtë ditë rëndësishme ka nisur me një falënderim për të gjithë njerëzit që e kanë mbështetur gjatë këtyre viteve. Artisti i estradës shqiptare, thekson se secilin nga ne kemi gabime, por që njerëzit duhet t'ja kujtojmë të mirat, me që kemi shumë në vetën tonë. Postimi i plot i Labit pa ndërhyrje. Sot i mbusha 23 vite jetë. Kur mendoj se sa shpirta dhe sa njerëz më kanë uruar dhe më kanë bekuar gjatë jetës, thjesht vazhdoj ta dua jetën dhe më shumë. Faleminderit për shumë ditë mira që kemi kaluar së bashku me njerëz të dashur, publik i dashur, prindër dhe ju familje e dashur. E thash ditë mira sepse ditë e këqia nuk ka. Ka disa pengesa në jetë, disa momente që nuk na pëlqejnë, por duhet kuptuar se ne nuk jemi të pagabuar dhe të përkryer. Se cilin nga ne kemi gabime në jetë, apo ndonjë të keqe. Por gjatë jetës ime, njeriu cilë do qoftë aje, nuk ja kam kujtuar të këqijat. Ja kam kujtuar vetëm të mirat, për shkakën se të mira kemi shumë në vetën tonë dhe njetoj në këtë formë jetese, duke ja kujtuar të mira se se cilët, që ja dhash dhe më ruan dorën këto 23 vite jetë, e shumë thjetësi dhe dashuri. Me respekt pa fund për të gjithë, i thjeshtë i juaj edhe me plët dashuri e motiv për të gjithë, Labe në Tahiri, Kosovë, Shqipëri, shkruan Labe,